Në regionin më të gjerë të Pollogut, edhe gjatë këtij viti vazhdon sjellje pa përgjegjshme e një numri të madh të drejtuesve të automjeteve, të cilët shfrytëzojnë celularët gjatë kohës që janë duke vozitur. Fakt ky që bie ndeshme nenin 24 të Ligjit për Sigurinë në Komunikacion për rjedhoj sektori këtori punve të brendshme të të ofdje nga ora 10 deri në orën 16 ka realizuar një aksion kontroluës, ku në fokus kanë qenë përdorimi i ripit të siguriz dhe telefonave celular. Gjetë kontrolit janë zbuluar dhe sankcionuar në mënyrë adekuate gjithsej 14 drejtues automjetesh 7 në Gostivar dhe 7 në Tetov, të cilët drejtonin makinat e tyre pa e vendosur rripin e sigurimit. Përveç tyre janë sankcionuar edhe 12 shofer të cilët kanë përdorur celularin, ndërkohë që kanë qenë duke vozitur dhe dy të tjerë që nuk kanë pasur patent shoferi njoftojnë nga policia. Të gjithë kundërvajtësve u janë përgatitur para shtresat e para para me ligjë. Kujtojmë se gjoba për mos përdorim të rripit dhe sigurimit është 20 euro apo 10 pik negative për shoferin për këtë arsye së përbët e tovë për sërit apelin që drejtuasit automjeteve të mos komunikojnë në celular gjatë kohës që vozisin dhe në mënyrë obligative të vendosin rripat e siguris gjatë gjithë të uhtimi, pavarësisht nësë uhtohet në destinacionit të ata apo të shkurë të rathon nga policia, duke rikujtuar se gjoba për këtë loj shkelje është 20 euro. Kujtojmë se biseda në celular në mënyrë të theksuar e është për qëndron vëmendjen nga qëlimi kryesor dhe mund të bëhet shkak për aksidente në trafik. Nërko vendosja rripit të sigurisë është të thjesht siguri personale e drejtuesit të automjetit dhe pasajgjerve të tjerë.